Mirëmbrëma, Pampuri. Arlind, mirëmbrëma, kënaqësi. Ta marrim në rend kronologjik edhe sipas konferencës që zoti Basha ka përfunduar vetëm pak çaste më parë, I mshon një propozimi për të amenduar dhe për të ndryshuar buxhetin. Në fakt, ti vëm përballë situatës kur Partia Demokratike ndodhet, çfarë sensi kanë në këtë moment? Pra, duket sikur energjitë tuaja duhet kanalizohen në vend tjetër, po ndërkohë dëgjojmë që zoti Basha ngulmon te kjo. Sigurisht është një amendament që është në interes drejt për drejt të Kosovës dhe pa diskutim që përpos të gjitha problematikave që Partia Demokratike ka, ne nuk mund të lëmë pas dore situatën, sidomos situatën e cila ka të bëjë me Kosovën, për cila për ne është çështje e një rëndësie të veçantë. Dhe pa diskutim, vëmendja e buxhetit sigurisht duhet ishte dhe për të ndihmuar dhe për të mbështetur Kosovën. Dhe hartimi I këtij amendamenti ka të vetmin qëllim ka qenë ky pra, që të menaxhohet dhe të menaxhohej në një mënyrë që të kishte prioritetet. Dhe në momentin për në cilin ne flasim, në cilin në realitetin në cilin jetojmë, në të gjitha situatat që Kosova po kalon kohët e fundit, pa diskutim që lipset nevoja që të ketë një mbështetje dhe për më shumë nga Shqipëria. Ky ka qenë qëllimi kryesor I Zotit Basha për të hartuar një amendament dhe pa diskutim presim që ky amendament diskutohet vetëm të për më shumë të votohet, por vetë të diskutohet në parlament. Tek reforma zgjedhore për të kthyer është cilësuar si show, si cirk, në fakt çfarë po ndodh realisht, sepse pjesë tashmë të ti jeni edhe ju fizikisht edhe online, pra keni kërkuar që të jeni fizikisht atje. Ç' kuptim ka kjo tani? Pra, e hedhur si akuzë, qytetarët kuptojnë që ju jeni atje, po ndërkohë hidhni akuza që është një show, është një cirk. Jo, një cirk është nga ata cilët tentojnë të bllokojnë komisionin e reformës zgjedhore. Cirk është nga ata cilët nuk kanë interes që shqiptarët më në fund kanë mundësinë të zgjedhin deputetët e tyre, përfaqësuesit e tyre nëpërmjet listave të hapura, pra të votojnë për përfaqësuesin që ata duan. Shqiptarët të kenë mundësinë që presidentin ta zgjedhin me votë. Diaspora të ketë mundësinë më në fund të votojë dhe më në fund kemi mundësinë që të votojmë dhe të numërohen votat e çdo shqiptari, pra me anë të votimit elektronik. Këtë ka kërkuar dhe këtu ka qenë katër kërkesat që ne kemi paraqitur në komisionin për komisionin e reformës zgjedhore. Ata të cilët bëjnë cirk dhe sigurisht e kemi theksuar dhe vijojmë ta themi, janë ata të cilët për një çështje kush do jetë kryetari, unë apo ti, sigurisht po mbajnë të bllokuar një çështje kaq të madhe që është në interes të qytetarëve. Pra, për një çështje shumë personale që është kryetari, kush do të mbajë vendin karrigen e kryetarit, po bllokojnë një komision reforme. Në fakt, po ta analizojmë Arlindi, ai komision është I përbërë, të gjithë anëtarët e atij komisioni janë përfaqësues të Rithemelimit, të grupit mbështetës të Rithemelimit, pra të grupit të tjetër I cili është pjesë e Rithemelimit, nga aleatët. Aty vetëm dy pjesëtarë të atij komisioni, bashkëkryetari zoti Alibeaj dhe antari tjetër që është zoti Çollaku janë. Kështu që e gjithë kjo po bëhet thjesht për interesa personal, të cilët duan t'i plotësojnë sigurisht nuk I interesojnë listat e hapura, kjo është tashmë po duket hapur, atyre intereson një karrige 2020. A sistemi zgjedhor, si që dëgjuam zotin Gjiknuri, pra nëse do t'i vëm një krysh listës që ju keni propozuar, pra këtu duket se nëse do të zhvillohen diskutime, negociata, apo t'i quani si të doni ju, kjo besoj ndryshon të gjithë qasjen që mund keni në vijim. Arlindi, ne e kemi bërë, sigurisht kur kemi patur takime me përfaqësues të ambasadave, përfaqësues ndërkombëtar, ne e kemi bërë të ditur të gjitha propozimet tona. Dhe pa diskutim janë propozimet cilat është një kod zgjedhor I cili jo më larg se Kosova funksionon më së miri. Kështu që ne nuk mundet të heqim dorë apo nuk mundem të shkojmë mbas ISO-s personave të cilët për një interes të tyrin personal nuk duan që të ketë listat hapura. Në fakt, po të bëhet një referendum dhe të pyesni shqiptarët, të jeni të bindur që pjesa më e madhe e shqiptarëve do duan që deputeti nesër ta zgjedhin me votën e tyre, pra me listat ta zgjedhin atë që duan ata, duke votuar me listat hapura, jo ato që vendos kryetari I partisë. Ky është ndryshimi mes nesh, çfarë kërkojmë ne, dhe atë që kërkojnë ata. Ata kërkojnë ta zgjedhë kryetari I partisë. Ne propozojmë që deputetin ta zgjedh qytetari, shqiptarët pra. Ky është ndryshimi dhe gjithë ajo rrëmuj që po bëhet,
Besoj që është fare e kuptueshme. Rama nuk ka nuk pranon ndryshimet që ne kemi propozuar. Ky grupim nuk ka bërë asnjë propozim, sepse ne kemi hapur derën për çdo propozim që ata kanë, të diskutojmë dhe ta diskutojmë më pas në komisionin e reformës zgjedhore. Po thonin që jeni të gatshëm të le të themi ta analizoni dhe propozimet që do të vinë nga foltore, nga Rithemelimit. Po kush e ka kontestuar këtë? Pa diskutim që jemi të gatshëm të kemi një draft të përbashkët për të paraqitur më pas të komisionin e reformës zgjedhore. Ne e propozojmë këtë, përgjigja që marrim është kush jeni ju të keni bashkëkryetarin. E kuptoni se çfarë primitivizmi është, domethënë nga njëra anë ne propozojmë interesat, atë një kërkesat ku prevalojnë interesat e shqiptarëve, ata propozojnë kërkesën ku prevalon interesat e tyre personal. Ky është ndryshimi i madh, cilët ne nuk i japim dot zgjidhje, që të jemi të sinqertë, sepse bashkëkryetarët zgjidhen nga partitë, dhe partitë janë njëra që është majorancë dhe tjetra që është në opozitë, që është Partia Demokratike, nuk zgjidhet as nga numri i grupeve, as nga grupimet që formohen, sepse pikërisht pjesëtarë nga i grupim më parë kanë qenë dakord që ky komision të kishte këto antar. Tani në një moment që ndryshon mendja do të ketë antar tjerë, po mirë, në një tjetër moment mund të dojë të vendosë dhe antar nga Partia Socialiste. Po mirë, në artikulimet tuaja, në mesazhet që keni dhënë, pra edhe zoti Basha, ju kolegët tuaj, ju pretendoni që atyre nuk ju interesojnë listat e hapura. Çfarë mbetet pastaj? Pra ju çfarë do të bëni në këtë mes? Në një skenar të tillë, pra nëse edhe Partia Socialiste, edhe grupimi tjetër, të Rithemelimit dhe të Foltorës nuk i interesojnë listat e hapura, çfarë ndodh? Arlind, pra çfarë synoni, ku janë vijat tuaja të kuqe, nëse mund të themi që do të cilësoni diçka si tillë? Jo, nuk mund të vendosësh vijat kuqe në momentin që nuk kanë filluar diskutimet me asnjërin palë. Do të thënë ju e kuptoni që dita e sotme ishte dita e parë që komisionet online zhvillohen vetëm në rast të emergjencash, dhe në fakt u zhvillua komisioni online i reformës zgjedhore, sepse nuk ishte asnjë mundësi tjetër për të zhvilluar një komision të reformës zgjedhore, që është imediat për të zhvilluar, sepse ka një kohë limit. Ndaj dhe besoj në momentin që nuk ka mundësi për diskutim, nuk mund të thuash cila është vija e kuqe dhe cila nuk është. Do të thënë nuk mund ta themi tani më, nuk është momenti. Ndoshta në një moment që do të ulen, palët do të diskutojnë si nga grupimi i Rithemelimit, si nga Partia Demokratike, kur të ulen, të vendosin të ulen në komision. Pastaj do të mund të themi se cilat mund të jenë vija, cila mund të jetë vija e kuqe dhe cila mund të jetë. Ju keni thënë disa herë madje publikisht që atyre nuk i interesojnë listat e hapura. Absolutisht, por aq kohë sa nuk e shiko. Arlindi, unë e them dhe e thash shumë fillim të bisedës, bashkëbisedimin që kemi bashkë. Atyre nuk u interesojnë listat e hapura, sepse në qoftë se do të u interesonin, nuk do të vendosnin prioritet ndrimin e bashkëkryetarit, por do të vendosnin prioritet të uleshim në tryezë për komisionin e reformës zgjedhore me qëllim ndryshimet në kodin zgjedhor. Por aq kohë sa gjithë këtë amulli po e krijojmë si në parlament, si në komisione, besoj e kuptoni fare mirë që po i shërbejnë. Kjo fjalë është bërë paksa shumë ka pësuar inflacion, por në fakt kjo është e vërteta. Çfarë bëni në këtë rast? Çfarë bëni në këtë rast? Do të përdorni veton për që keni në komision si bashkëkryetar? Po sigurisht, ne besoj ju e keni parë që sot kemi marrë pjesë, Partia Demokratike ka qenë pjesë e kësaj tryeze të komisionit të reformës zgjedhore, janë bërë të ditur e kërkesat tona, do të vijojnë komisionet dhe më pas do shikojmë se deri në çfarë do të mbrin. Dhe kështu digjet dhe afati i marsit, pra përfundohet muaj mars pa një produkt për t'i çuar parlament. Unë besoj që nuk do të arrihet deri aty, sepse besoj që nuk do të donte kushdo, besoj edhe përfaqësuesit ndërkombëtar dhe kushdo tjetër nuk do të donte ta shikonte Shqipërinë që të shkojë në zgjedhjet e 2025-s pa patur një zgjidhje, të shkojë në zgjedhjet e 2025-s me këtë kod zgjedhor, sigurisht do të ketë rregullime sepse është domosdoshmëri, por me këtë kod zgjedhor. Dhe kam përshtypjen që shqiptarët duan një ndryshim, dhe ky është ndryshimi i cili i shërben vetëm shqiptarëve dhe askujt tjetër. Mirë, të falenderoj që ishte në program sot. Arlind, shumë faleminderit për ftesën, kënaqësi.